Nëntë demokratë të dhomës përfaqësuesve, të cilët do të shërbejnë si prokuror në procesin gjyqësor që do të zhvillohet në Senat ndaj ish presidentit Trump, dorëzuan akuzën e shkruar duke përshkruar fillimisht të njëjtën rrugë që ndoqi që turma e mbështetësve të zotit Trump ndërsa përleshej me policinë. In his conduct while president of the United States, me sjelljen e tij ndërsa ishte president i Shteteve të Bashkuara, në shkeljet betimit të bërë ndaj kushtetutës për besnikërinë e zbatimin e detyrës së presidentit, si dhe për mbrojtjen dhe garantimin e kushtetutës së Shteteve të Bashkuara, Donald Trumpi u përfshi në shkeljet rënda ligjore e kundravajtje duke nxitur dhunë kundër qeverisë së Shteteve të Bashkuara. Executed Donald John Trump. Senati pritet të nisë gjykimin më nëntë shkurt. Udhëheqësit e Senatit kanë dakord të shtyjnë fillimin e procesit gjyqësor ndaj zotit Trump, duke i dhënë kësaj dhome më shumë kohë për të përqendruar tek agjenda legjislative e presidentit Joe Biden, si dhe miratimi i anëtarëve të kabinetit të tij përpara se të shndrohet në një arenë debati politik rreth ish presidentit. Ekipi mbrojtës i zotit Trump do të paraqesë një përgjigje me shkrim ndaj akuzës më dy shkurt. 100 senatorë do të shërbejnë si anëtarë të juristë gjatë një procesi që mund të rezultojë në skualifikimin e zotit Trump nga çdo mundësi për të kandiduar sërish për postin e presidentit. Gjatë votimit për ngritjen zyrtarisht akuzës ndaj zotit Trump më 13 janar, demokratëve ju bashkuan edhe 10 republikanë të dhomës përfaqësuesve. Ngritja e akuzave nxiti reagimin e republikanëve që mbështesin zotin Trump. I denounced political violence from all ends of the spectrum. Denoncova dhunën politike që vjen nga çdo kaj politikës. Por mos gaboni, e majta në Amerikë kanë nxitur shumë më shumë dhunë politike se sa e djatha. Për muaj me radhë, qytetet tona u dogjën, stacionet e policisë u dogjën, bizneset tona u shkatruan dhe demokratët nuk thanë asgjë. Tashmë disa kanë përmendur metaforën se ishte presidenti që ndezi dhunën, por demokratët e lanë flakën dhe zjarrin të digjej. Që Senati të marrë një vendim për fajësimin e ish presidentit Trump do duhen votat e 2/3 anëtarëve të Senatit. Së ndryshe demokratët do të kenë nevojë për mbështetjen e 17 republikanëve të kësaj dhome, një gjë që duket e vështirë duke patur parasysh besnikërinë e vazhdueshme ndaj zotit Trump mes bazës konservatore të votuesve të Partisë Republikane. Sipas gjetjeve të një sondazhi të agjencisë Reuters dhe kompanisë Ipsos, publikuar ditën e premte, një shumicë e vogël amerikanësh besojnë se zoti Trump duhet të fajsohet e të ndalohet të mbajë funksione publike. Përgjigjet ishin pothuajse tërësisht në linja partijake, me 9 në 10 demokratë që ishin pro fajsimit të zotit Trump dhe më pak se 2 në 10 republikanë që ishin në të njëjtën linjë. Zoti Trump ka thënë se ai mund të rikandidojë në zgjedhjet presidenciale të vitit 2024. Por fati i tij mund të varet nga kreu i republikanëve në Senat Mitch McConnell, pozicioni të cilit ka të ngjartë ndikoj tek republikanët e tjerë. Këtë javë zoti McConnell tha se turma që sulmoi Kapitolin ishte ushqyer me gënjeshtra dhe se ishte provokuar nga presidenti dhe njerëz të tjerë të fuqishëm.